E, mishë, jemi në këtë mëngjesë së bashku për të gatuar një mish gici. Pse të gatuar mish gici? Me kërpulla pletium. Se çfarë kemi pas siglës, do ta shikoni. Këtë mëngjesë së bashku, unë do të kam menduar për të gatuar për ju një mish gici, ku do të shoqërojmë me kërpulla pletë, me bizele dhe me patate dhe me erëzat mix. Pa humbur kohë, si gjithmonë në fillim, ne do bëjmë purën e patates së bashku. Atëherë, marrim qërusin, patatën e kemi të lar, e qërojmë këtu në syrin tuaj, pasi dhe truku televiziv, dhe tuajmë këtu në syrin tuaj, dhe ndërkohë, që bëjmë? Nezim zjarën, vendosim ujin për të valuar. Atë. Kërëshimin patatën. Shtem dhe patate. Atër. Presim patate. Shtem pak kri. Kemi dhe patate. Atër, fillim me radhën tjetër të punës, dashur miq. Marrim mishin e gicit. Kemi marrë një kofsh gici të madhe. Dhe fillojmë me presit, mishin e gicit. Presim copa copa. Eqim dhjamën, prak dhjamën. Dhjamën. Të gjithë. Çdo pjesë të mishit, dashur miq, e vendosim në punë. Kemi marrë një kofsh dhe gici dhe jemi duke e prerë. Të lutem rrugëdo ato minuta se nuk orientohem dot. Ha? Po dakord, po rrugëdo se ato shofi zetë. Më mirë, hiq edhe kur të bëhen. Dakord, nisi prapë. Ndërkohë të gjithë copat e mishit i presim. Bëjmë pak mish gici të dashur mish për qefin tonë dhe për pjesën tjetër të stafit tonë. Ato që ne mundohen të në nxjerrin sa më mirë në televizor. Dhe unë vërtet i përshëndes pasi mundohen që në grimojnë, në bëjnë komplet një pjesë që është që nuk delë në ekran, është në mbraba kujtave. Dhe ndërkohë e kemi komplet mishin, do thonim se bëtë ka shumë mish. Bëm ka shumë mish dhe da shumë mish, pas do konsumojmë për shefin tonë. Atë, marim një pjatë. Shumë pak pjatën.
Ne. Shtem vaj ulliri. Në pjatë. Premix. Pjesë të parë, i shtojmë kripën, sërish piper mix. Shtojmë dhe vajrë, sërish. Dhe japim një përzirë për shefin tonë. Ja pra, marinimin e mishit. Marinë mirë mishit. Ja, të gjitha ato të sobat e mishit. Dhe, në basë të mbytim kramat, kamrat dashur mish, të mëgjes do të anisim. Duke konsumuar të mirë gici të mërë këllushëm, duke marinuar, me kërpulla pletë, me bizeli, me erzamins, dhe me një pure patatesh të këndshme, dhe do të afedhen me birë. Dhe fedem të mëgjes me birë, atër më duhet larë dhe duhet. Ja pra, ndishin recetë tonë, ha pastabit dhe shumë. Atje ku ne dozim patatet, dozim dhe bizelet, në pas pastaj bizeli dhe kalim në procese sote. Do pjekim perime, do pjekim mishin dhe avash ne do servirim në cedin tonë. Atere, në pakujdes që bërë, kalim filetet, atere kalim qytë të shqipin të gjitha gjërë. Kalim zjene pa të mështë. Këtë pullat. Kema kërpulla pletin, i shtem pak vaj. I shtem kripën. Ndërko, shtem në kërpullë. Dhe që bërëm fillem, grim erëzat mikës, dashur miqë. Erëzat mikës. Një në gjikë. Kopër, majda rëmës. Dhe marinojmë kërpullat. Gjithë maganos, kopër. Në halë më vëdhes. Në
Në rrëm. I pjekim krapullat një marë. Një tas. Shtem. Erëzat. Piper mix. Pak vaj ulliri. Terzat, shikoni pra, terzat e kemi shtuar. Dhe si që kemi krapullat të pjekura, është e... Atëherë, po të kyti gam, si që i duke parë, kalem në procesin sote e bizetit. Ishte në piperin e zi. Kripët. Atër, kërpullat si që kemi pjekur në tigan, i përzije me erëzat. Dhe i kemi gati. Unë syrin të uaj. Shqip pak vëndin. Dhe nërkohë që bëjnë shte ujën bizerit. Ja pra, ti është ndishin rralë në punës, procesin teknologjik dhe gjithë shka është perfekt. Atërështë, lëmë në këtë duhet. Kërpullat i kemi bërë gati, bizerin po e kalujem në procesin sote, por e në patatës për i vjen fundi avash-avash, që e bëjmë marim patatën. Njaba, thjesht ndishin rrëm në punë. Në kujdes, shikon për në syrin të e shofim patate. Do dhe pak fare. Shumë pak. 2-3 minuta. Ndërkohë, sa kjo të bëjt 2-3 minuta, ne shtem erëzat. Magjin e kuzhinës. Erëzat është magjit, dashur miq, erëzat bëjnë ndryshimin. Mund të kesh peshë të mirë, mund të kesh mishat të mirë. Por erëzat është ajo që bëjnë ndryshimin. Ndosim. Dhe. Shtë. Të mikësit. Me kujdes që bërë. Vëmë të garen tjetër. Në zja. Fikim zjarën tjetër, lëmë bizerit të zjen dhe pak. Vëmë të garen tjetër. Shtë dhe pak. Me kujdes. Majem patatët. Shtem pak uj. Në kërëm të. Atërë më kujdes. Majem mikserin. Shtem kripën
dhe piper mix. Patatën kemi gati, pore. Tash. Vendosim tiganin me zja. E nxejmë fort dhe japim një skuqje mishit. Atëherë, me kujdes. Marrim një enë tjetër. Dhe së marim bizirët e kaluar në procese sote. Pak kryp, laj e liri, sërrisht. Dhe jave një të përgjirë. Kolor, kombinim shirë. Patate, kërpullat marinuara dhe bizele. Ta shmë ka ardhur rata tjetër e punës. Pra ndër e theme e pasër të dashur mishë, ndisht një radhë me punës si unë gatuaj, me proceset teknologjik, me produkte vëndësit, dhe me fermerin tonë, fermerin tanë, sera tona, dhe më në zdo bujkë, zdo fshatarin tonë, ti ndimojmë pasi duke ndimuar ato, zdo gjë shkonë perfekt në zëngjirin tonë e këmëndik. Atër, pasi kemi marinuar mishi, kemi bërë perimet gati, dhe ne, si që kemi mishin, e pikim, kemi ndezur fort dhe e stofojmë dhe me avën e tyre. Mishin e gjisë, që kom bra. Kjo stofim me avën e tyre. Atër, kabe mishin. Në vëtë e të më brapo, tash me bëjmë i gati për të servirë në cërën tonë. Që dhe pak duaj? Zjarë e shifot dhe shumë ishë. Zjarë e shifot. Gjithë shkartë punë në shumë të. Në shgjitësi
është një nga mishat që bëhet shumë kollaje, shumë i tretshëm nga stomaku, jo? Dhe me të ditë në zeta, ne do tajmë një mish vici, do tajmë mish pulle, mish lepulle. Ndërkohë, pasi e keni parë mishin se si po bëhet, ka rënë procesi i magjisë për pjekjen e mishit në tigan. Tak, i vëm kapakun dhe e stofojmë me avën e vetë. Ja, pra, kjo është një ide që duhet ta mësoni të dashur mish. Dhe ndërkohë, bëjmë gati pjatën. Marim pjatën. Me kujdes, vendosim purën e patates. Me këtu purën. Atë, shko për mishin, që e stofu me avën e vetë. Dhe si që kemi, fillim me kërpurat. Kërpurat pletim. Dhe një pjatë për qefin tom, si që fash dhe pak më pas, dhe anisim të mbjes. Dhe konfirmuar një pjatë dhe të fantastike dhe me një birë. Edhe një që e kemi një skuqër. E thikim. Dhe i vëmë sërish kapakun për ta stofuar me avën e saj. Vendosim bizelet të marinuara. Edhe bizelet. Dhe me kujdes marim mishin. Për qefin tëmë dhe për gjithë zonja e zotëri që jeni duke në ndjekur. Patate, një mish gici me garnitur ose të moderuar, si më dhe qenë, kërpulla pletërim që janë 2000 lek për një vasket, patate me erzamik, zbizele dhe mish i gicit. Dhe është një pjatë vërtet fantastike, shtojmë që këvaj në udhirit. Ndërko është një pjatë dashurmi që mund të bëjmë në fundjavë, në familje tona, kërpulla pletërim, si qëta që bënë 2000 lek vasketa, bizelet, patate. Atëre, për gjithë ju që nuk e keni ndjekur që nga fillimi këtë recet, unë bura një mishgici me kërpulla pletërim. Ku për bërë së tishim kërpullat pletërim, që janë petashuqe, i poqe në zgarë, në tigam në falje, dhe në një pjatë me erza, oda vajnë e ullirit, oda piper mix dhe kërpulla që poqe atje. Dhe i lash për të marinuar. Ndërkohë, sa kërpullat u bën, të duke marinuar, unë isha duke zirë pataten, mora erzat mix, i kështova në enën tonë, për mixej, dhe si që shikoni tu, pataten, oda erzat, shoha pataten pak ku i nga i makar i patates, dhe i kalohen mixej, dhe shtova në pjatën të bizelet sote, dhe ndërkohë mishi, që e poqen e tigan, dhe e stofohen në avën e vetë, gjithmonë gatuani me kapak.
dhe pasi e skuqe, dhe më dhe mishin këtu në synë të, unë e kisha marinuar më parë me vaj, piper, i kam shtuar dhe pak rip. Kjo është receta për ditën e sotme të dashur miq. Ne shtojmë dhe pak vaj lirë për shefin tonë, pak piper mix, dhe unë do t'i një birë që më gjesë. Tashme nuk më ngrishë t'i e thjesht për të falendëruar për vëmendjen që më kushtuat. Ta kemi një në razet, në jasë i deri në jasëm e ta koshme t'i e të recetë. Mirë pashë.